Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, siç edhe e paralajmëruam përpara hapësirës publicitare, me mua në studio do të jetë tani zoti Oerd Bylykbashi, i cili është pjesë e grupit të dialogut, i cili u konstitua sot si pjesë e komisionit të ligjeve, aty ku do diskutohen dhe presupozohet të arrihet një konsensus mes mazhorancës dhe opozitës për ligje që kërkojnë shumicë të cilësuar. Përshëndetje, mirëserdhët në studio. Sigurisht ju aty do të merrni jo vetëm me reformën zgjedhore, apo jo? Pas dështimit ati komisionit, cilin do t'a komentojmë, tani ngrihet ky grupi dialogut, i cili do të presupozohet të arrijë një konsensus, një marrëveshje, të arrijet mes jush, në mënyrë që të shkohet me një reform, si që do donin palët, zgjedhore. Po s'do merrni vetëm me këtë? Vendimi i konferencës kryetarëve përcakton një hapësirë goxha të gjerë për këtë mekanizëm që në fakt është nuk ka një definicion shumë qartë. Që do thotë? Po mekanizmi i dialogut, pra nuk është as në komision as komision, pra është një pjesë e komisionit të ligjeve. Po komisioni i ligjeve është komision. Qartë. Pra është një mekanizëm i cili duhet ta them, pra në historikun mbi 20 e ca vjeçar të këtyre lloj çështjeve, pra kur të ato nga parlamenti, është diçka e re. Pra mbetet për t'u parë se si do të funksionojë dhe çfarë do duhet bëjmë që kjo të jetë funksionale. Jo që sigurisht është një vendim i cili ka dhënë zgjidhje një prej ngërçëve, një nga dy ngërçëve të mëdha që ishte parlamenti për plasja politike në parlament, që ishte reforma zgjedhore. Po edhe në këtë rast, ky vendim përcakton një gamë të gjerë, pra ligjet me shumë të cilësuar, çështje që janë me shumë të cilësuar, për shembull votime vakancash që nuk është të vendim, po është në një akt tjetër që kanë nxjerrë më pas kryesia e komisionit të ligjeve, dhe çështjet që janë kanë të bëjnë me ligjet për që prekin integrimin evropian. Në këndvështrimin tim, janë shumë të rëndësishme për të trajtuar nga ky grup, nga ky mekanizëm dialogu, ligja me shumicë të thjesht, por që janë drejt për drejt të lidhura, apo dhe në mënyrë të rëndësishme, por të tërthort, me reformën zgjedhore. Ka ndryshime në ligjin për adresat, ka bëjmë propozime për ndryshimin në ligjin e gjendjes civile. Dhe nëse këto prekin të dhëna që kanë bëjmë me listën e zgjedhësve, duhet pa tjetër të trajtohen nga ky. Në vitin 2009, Partia Demokratike në atë kohë që ishte mashtrancë, ishte një qeveri, ja ofronte draftimin e vendimeve të Këshillit të Ministrave, ekspertëve të opozitës. Në mënyrë zyrtare sillin ata dhe më pas miratoheshin në qeveri. Kjo për të garantuar një marrëveshje, një dakordsi midis palëve në lidhje me reformën zgjedhore. Pra çdo gjë që prek zgjedhje duhet të jetë me dakordsi. E kuptoj. Mbetet për t'u parë, ky grup do të përcaktoj listën e çështjeve që trajtojmë ne. Gjithashtu ajo që unë kuptoj në këtë moment është që jo çdo gjë që është me shumë cilësuar, pavarësisht çdot ky vendim, do të kalojë në atë grup pune. Ajo që më intereson që të theksoj këtu, po theksova në takimin sot parë, që është takimi konstitutiv, pra ngritja e këtij grupi për herë të parë, prioriteti i Partisë Demokratike dhe i opozitës është reforma zgjedhore. Të tjerat vinë, po themi, si prioritete, jo si radhë kohe, vinë pas kësaj. Dhe ju keni thënë se kjo është çështje e vullnetit politik. Unë besoj madje nuk ka çështje më të madhe politike në këtë moment parlamentit shqiptar si legjislacion. Dhe ka diskutime, për shembull, na u bën pyetje në lidhje me amnistin, por nuk qenë një çështje që u trajtua aty. Po do trajtohet, besoj. Do trajtohet në vazhdim. Mbetet për t'u parë nëse do të trajtohet nga ky grup. Se ndoshta jo. Por qëndrojmë pak te reforma zgjedhore, sepse pra ajo ka, pra ajo që theksova dhe në fund fundit u ra dakord që kështu është, graviteti, pra pika e gravitetit dhe prioriteti i këtij grupi punë është reforma zgjedhore. Po, reforma zgjedhore, e cila ka qenë kryefjalë e atij aksioni të vrullshëm opozitar, e debateve të kaherëshme të muajve të fundit mes jush, dhe përfundimi ishte dështimi i atij komisioni të reformës zgjedhore. Tani vim në një realitet të ri, ku ka ndryshuar shumë pak aktor, edhe pse ky është grupi i dialogut,
i vendosur në Komisionin e Ligjeve, kemi sërish zotin Gjiknuri pjesë të këti grupi pune, nuk kemi më zotin Ali Beja, i kemi zotin Bylyk Bashi, se ka qënë edhe çështje emrash, ju e dini. Kjo është historia e reformës zgjedhore, ndonë se ju thoni se... Ka qenë një përpjekje e sforcuar për ta thjeshtuar. E kuptoj. Nuk ka lidhje. E kuptoj. Ju keni deklaruar se është çështje e vullnetit politik, përveç se një detyrim, çështja e reformës zgjedhore. Tani, ka shpresë që të shihet vërtet kështu në këtë grupin e dialogut, ka shpresë që të arrijet një konsensus dhe të shkohet dhe të bëhet kjo reforma apo jo? Unë përmënda më herët reformat shkuara. Ka filluar në vitin 2002, është reforma e parë ku unë kam marrë pjesë, pra nuk kam qenë në ato vitit 2000, më pas në gjitha reformat e tjera. Si ekspert i OSBE-s për 7 vjet, më pas si ekspert i qeverisë në kohën e Partisë Demokratike. Dhe vetëm në 10 vitet e fundit si politikan, ku realisht kam parë të dy momentet, kam parë momentin e një komisioni, si që ishte dy komisioni, i 2016-ës, i cili u ngrit dhe dështoj, pa prodhuar gjë, i 2018-ës që bërë një punë shumë të mirë, në fakt nuk ka një të dytë të tilë, po në fund përsëri dështoj, unë duhet a them këtë gjë, që nuk ka lidhje me politikën, pra me ndem pozicionimet, po për fatë keqë, dy heru përdor keq nga Lulzim Basha e i komision, pra nuk ishe qëllim reforma, po u përdor për të trajtuar çështjet të tjera politike, nga anë atjetër intransigencë e majorancës, dhe në dy raste vdiqë, është dhe këshilli politik, një sajes nga anë atjetër, por që rezultoje sukseshme se produktin e prodhoj këshilli politik. Arritit prodhon të marveshje politike, të mbështet të pesjershorit, e cilë unë bështet dhe vetëm nga ambasadorët, por unë bështet nga nivellet më të larta të diplomacisë dhe të kryqyteteve europiane, ju e kujtoni. Dhe sot e këse ditet mbetet në fuqi si gjitha e produkt i asaj marveshje, mbetet në fuqi, janë atë qëfar është e pa bërë duhet bërë, qëfar është bërë pjesërish duhet qohet dhe në fund. Dhe për këtë mund të them pak më tutje, pra kemi këto modele, që qartazi të regojnë kur mungon vullneti politik, ose kur ka vullnet politik, prodhojnë. Këshilli politik ra viktim e një dredhije bizantine të Ramës, i cili duke thyrë të gjitha kanonet historike, u arrit një marveshje që në fund thuesh nuk do të ndryshoj sistemi zgjedhor, pra nuk ka marveshje për ndryshime sistemi zgjedhor, e bëri duke sajuar, duke peshkuar vota në parlament. Ndryshoj kushtetutën e kujtonin korrikun e 2020-ës dhe më pas kodin zgjedhor. Pasoja, zhduku mundësinë e partive që të garojnë me koalicione, me listë të përbërë, praktikisht një listë e hapur e partive. Që do të thotë, kur shkon dhe voton, zgjedhësi, ka të drejtë të zgjedhë midis partive të cilat se cila garojnë vete. Më pas ja njohim peshën se cilës partije, pra nuk fshihet. Dhe kjo është liri që i takon zgjedhësit. Edi Rama e hoqi. Mekanizmi me cilin e rrëdhin pushtet e vrau, sepse i shpikish unë e kalova urën, tani do të djeg urën, sepse unë do qëndrojnë pushtet, se do vjetë për shumë vite. Ky është koncepti politik i gjës. Tani, ku jemi këtu? Me këtë mekanizm, që është, unë e thashtë që fillim, ka një, i mungojnë konturet e qarta. Një komision është i qartë. Një këshilli politik në vetë vetë e prodhojë, kishtë një marveshje të shkruar, të firmosur e tjerë. Kjo do nëzirë dy aspekte. Do nëzirë së pari nevojën për akoma më shumë vullnet pozitiv politik për të bërë reformën zgjedhore, pra jo për të ullur dhe për diskutuar me tjerë. Duhet konkluzion. Ne nuk jemi aty për të ndenjur 2 vite, si që ndodhim atë komisionin tjetër, në fund fare nëzitojmë për të bërë disa show në fund fare dhe e mbëllë bja. Kjo duhet kuptohet që në fillim, vlen apo nuk vlen? Ka vullnet majoranca, apo jo, ne jemi aty për të ullur, për të diskutuar, për të propozuar zgjidhje, si që kemi bërë në të gjitha reformat që kanë prodhuar konsensus në të shkuarë. 2003, 2004, 2008, 2012 dhe 2020 në këshillin politik. K
kemi qenë aty, kemi prodhuar zgjidhjet, kemi rënë dakord. Ju dyshoni që këtu s'do të ketë një zgjidhje të prodhuar nga diskutimet tuaja? Unë thash, gjëja parë që thash është kjo, që ky mekanizëm ekspozon edhe më fort nevojën për vullnet politik. E kuptoj. Por nga ana tjetër do ta tregoj shumë qartë kur nuk ka vullnet politik. E tregon shumë shpejt. Pra, nëse qëndrimi do të jetë që po nuk u bë s'ka gajle sepse kemi ligjin ne në fuqi. Kjo i korespondon qëndrimit e Ramës në dhjetorin e vitit që shkoi, që thoshte ne ligjin e kemi, s'kemi asnjë lloj dhe më pas po të jetë nevoja do të gjejmë votat në parlament. Nëse kjo është nisja, së pari nuk ndihmon këtë mekanizëm, së dyti tregon qëllimin. Ne do ta çojmë deri në fund, pra ne do ta ushtrojmë presionin pozitiv, konstruktiv deri në fund, duke bërë propozime konkrete. Nëse Partia Socialiste do thotë, jo, unë nuk e dua këtë në favor të votës së diasporës, në favor të garantimit barazisë votës, në favor të drejtësisë rezultatit zgjedhor, në favor të eliminimit të blerjes votës ose blerjes së drejtës votës. Mund t'i detajoj më pas to që po them, atëherë sigurisht do ta ketë mundësinë për ta thënë troç që zgjedhjet e ardhshme nuk i do të mira. Ne do bëjmë propozimet e qarta dhe do kërkojmë konsensus. Listat e hapura? Listat e hapura do të jenë pjesë e propozimeve tuaja? Ajo që kemi në vend diskutim është një nga çështjet e zbatimit vendimit të gjykatës kushtetuese, i cili ka përcaktuar disa konture të vetat. Sigurisht që ka një përpjekje që ka dhe është i qartë që ka dhe një lloj fasade në gjykimin tim. Pra unë shkoj edhe për te pjesës politikanit, shkoj tek pjesa e ekspertit, edhe për sistemin zgjedhor. Listat janë një nga elementet nuk është një nga elementet kryesor të një sistemi zgjedhor proporcional. Por ne na duhet ta trajtojmë atë pjesë. Ne jemi një nga 40 vendet me që kualifikohemi si vend me lista të hapura. Me lista të hapura. Ne jemi një nga 40 vendet në literaturën ndërkombëtare. Konsiderojmë një nga 40 vendet, sepse konkluzioni ku bin të gjithë është që këto listat janë mbyllur jo. Listat e mbyllura kanë qenë ato që janë qenë përpara, ku një parti përcakton renditjen dhe renditja nuk ndryshon. Kurse sot renditja ndryshon, mund na duhet sipas vendimit të gjykatës kushtetuese mund na duhet të ulim pragun, mund të marrim një vendim tjetër, ore mund të ndryshojë tërësisht koncepti i sistemit zgjedhor. Pra ka njerëz që flasin për majoritarin. Ka ide të pse mos kthehemi ke sistemi gjerman, po themi që kemi patur në vitin 92 dhe të deformuar në 2001-2005, ku një pjesë është majoritar dhe një pjesë është proporcional. Pra opsionet janë ndryshme dhe ne duhet diskutojmë minimumi për të dhënë zgjidhje vendimit të gjykatës kushtetuese. Por është me kushtetutë që listat janë të hapura. Dhe siç e thash, pra desha të përfundoj diçka. Siç e thash, dhe është mirë ta dëgjojnë dhe publiku. Ndërkohë që ne kemi arritur fazën që i japim zgjasit të drejtën të ndryshojë renditjen që vendosin partit, nga ana tjetër partit kanë të drejtën të organizohen dhe të përcaktojnë ato, po themi kontributet, hierarkitë e tjerë, por zgjasi mu mos doi ti respektoj këto me vot, dhe ka ndodhur në një seri rastesh në 2021-shin, ne këtë mund ta bëjmë më thjesht. Ky është një diskutim që duhet zgjidhur sepse na detyron gjykata kushtetuese që duhet i japim drejtim. E kuptoj. Por këtu ka probleme shumë më të rënda se sa kaq. Së pari, ne, unë e përmenda pak, ne kërkojmë që të respektohet dhe të rikthehemi tek marrëveshja e 5 qershorit. Është një marrëveshje për cilën Edi Rama nuk mund guxoi që të artikuloj publikisht kundër. Sepse siç e thash, jo vetëm ka firmosur ai nëpërmjet profesorit vet, por janë ndërkombëtarët në nivelet më larta që kanë përshëndetur. Dhe aty thuhet nuk ndryshon sistemi zgjedhor. Çfarë? Çfarë ndryshoi sistemi? Çfarë ndryshoi Edi Rama në sistemin zgjedhor? Hoqi koalicionin, mekanizmin e balancës brënda për brënda sistemit, zbuste sistemin, jepte më shumë shanse partive të vogla, krijonte rotacion politik, në vitin 2009 mbajti PD-ja me koalicion e fitoi zgjedhjet, se përndryshe vetëm për vetëm, pse kishte më shumë vota. Me koalicion fitoi Partia Demokratike, por në vitin 2013, 4 vite më vonë, ky pendul, ky lavierës u spostua në favor të Partisë Socialiste dhe i prodhoi fitoren. Tani ne duhet patjetër të hyjmë në këtë mekanizëm. Duhet garantojmë
që zgjedhësit kanë drejt zgjedhin partinë që duan. Mos i detyrosh partitë. Do ta riktheni, pra do të jetë një nga propozimet tuaja për riktimin e koalicioneve. Dhe kjo ka të bëjë me sistemin. Dhe koalicioni është shumë herë më i rëndësishëm në funksionimin e një sistemi dhe në rezultatin që prodhon. Prandaj nuk e doja Edi Rama, por Edi Rama do donte ta fokusonte dhe investon shumë te debati mbi listat i cili nuk prodhon rezultatin final. Mund të them diçka. Vetëm duke ndryruar një parametër, unë nuk do e them sot këtu. Mbi bazën e rezultateve të vitit 2021, siç janë, me këtë koalicion, me këtë lloj form koalicioni, vetëm me një parametër po të ndryshohet në sistemin zgjedhor që nuk është lista. LSI-a, e cila në atë kohë mori vetëm 4 mandate, por kishte marrë 107.000 vota, do të merrte 11 mandate. Ndërkohë që PSD-ja mori 3 mandate vetëm 30.000 vota. Pra, 3 mandate me 30.000 vota, 4 mandate me 110.000 vota gat. Kjo është e pa drejt. Vota është e pa barabart. Por u zgjidhëm këtë në historitë e listave, në çdo formë, madje dhe majoritari nuk jep zgjidhje. Nga ana tjetër duhet kemi parasysh, unë për shembull, unë preferoj në po të vinte çështja të zgjidhja midis proporcionalit dhe majoritarit në një garë, preferoj të futem në garën e majoritarit. Pse? Po është më mirë që votën përballe me kundërshtarin sesa me kolegët e listës. Nëse dikush do të vjedhë votën të jetë kundërshtari dhe jo kolegët e listës. Pra, këtu ka shumë rëndësi që gara hapet, partijët jenë të hapura, meritokracia përcaktohet nga partia, po në fund fare ka fjalën zgjedhësi, ne duhet të bëjmë maksimumin, po mbi gjitha votat duhet të jetë barabart. Dhe në këtë debatin që nuk ka lidhje me aspektin, po themi, të doktrinës, të ekspertizës së zgjedhjeve, po që thjeshtohet për konsum mediatik, me sa kuptoj unë, i sponsorizuar dhe nga Edi Rama. Në gjithë botën ka vetëm 3 vende që kanë listën kështu siç kërkohet në Shqipëri. Kush janë ato? Brazili, Finlanda, Letonia. Vetëm 3. As Kosova nuk e ka kështu. Dhe zgjuarësia globale ka arritur në këtë konkluzion. Madje ty ajap kështu, unë ju thash që ne futemi tek vendet me lista të hapura. Dakor? Deri në 2020 ne kemi listë me lista të mbyllura. Të tilla janë 40 vende. Pra nga 40 vendet me listë të hapur, vetëm 3 kanë, siç e përmenda, kanë këtë. Ka një arsye pse shumica ka arritur në këtë konkluzion. Po kjo është çështje diskutimi e debati. Dhe sistemi zgjedhor duhet që të arrijë parametrat kryesor, duhet jetë i drejtë dhe i barabartë. Pra, jo me 110.000 vota LSI-a merr 4 mandate, me 30.000 vota PSD-ja e Tom Doshit merr 3 mandate, se ky është një skandal i madh. Kjo është vjedhje dhe grabitje. Këtë do Edi Rama. E kuptoj. Tani sigurisht që kemi një gjë tjetër. Pra prioritet nuk është jo, janë prioritet për ne janë zbatimi, rekomandimet të SBO Dirit. Ka gjë për të thënë për këtë Rama? Nuk mund dari thotë që mundet mos t'i bëj. Jo, është detyrimi i Shqipërisë për ta bërë këtë gjë. Dhe brenda tyre është paketa e shtrëngimeve penale, dënime më të forta për ata që shkelin të drejtat zgjedhore, që blejnë vota. Dhe aq më keq, që blejnë të drejtën e votës, pra të jap para, që madje të kërcënojnë dhe të rrishin shtëpi. Kjo nuk është blerje vote, kjo është mëra. Unë të zhduk të drejtën e votës. Dhe një nga propozimet tona është vota e detyruar për shqiptarë. E ka Belgjika, e ka Greqia, e ka Australia, e ka vende. Pra, mos të vi dikush dhe thotë që rrin shtëpi, sepse përndryshe zgjedhësi do të paguajë gjob. Pra gjëja më e thjeshtë në demokraci dhe më e shëndoshë në demokraci është ditën e diel, ditën e votimit, del, voton, shpreh vullnetin tënd, edhe duke prishur fletën e votimit, por nuk ja shet drejtën e votës nën kërcënim kriminalëve të qeverisë së Tiranës. Në këtë grupin e dialogut nuk aderon Basha dhe deputetët e tij. Shumë kush do të besonte se ndoshta ju e zgjodhët këtë mekanizëm pikërisht për ta përjashtuar atë. Ai që deri dje ishte pjesë e komisionit të reformës zgjedhore dhe për emrat të përveçëm pati një luftë politike. Ju e dini më mirë se unë sepse jeni ju një nga ata emrat. E bët, ishte kështu, është edhe ky një ndër qëllimet tuaja, zotit Dinu Bashi? Tuaja, jo vetëm tuaja. Kur mendon vogël, gjende argumentat vegjil. Dhe unë këtu nuk e shpëtoj do të zotin Bashi. Nuk e shëndosh do të këtë pjesë. Ajo që ishte e qartë për gjithë shqiptarët, për te përpjekjeve të Zbashës. Më thuaje për këtë, më thuaje për këtë, po përpiqem të
të tregoj si bën. Ta imitoni, po përpiqeni ta imitoni disi. Se imitoj dot. Okay. Për tek saj, ajo që kemi parë ne ishte qartazi, një okupim i asaj që i takonte majorancës dërmuese të opozitës dhe të Partisë Demokratike, që sot për thjeshtësi, pra unë, ju ende nuk thoni që unë jam nënkryetari i Partisë Demokratike, po ka dalë dhe një vendim i gjykatës lartë, që e përcakton qartë që shumë shpejt vula vjen tek demokratët që janë shumicë. Tani për këtë do ta diskutoja më vonë, sepse zoti Sefa sot doli përfaqësues i Partisë Demokratike. Dakor, unë kam parasysh çka thon gjykata. Ka depozituar në gjykatën e apelit një kërkesë të vetën për nxitjen e shqyrtimit të çështjes dhe madje ju ka bërë thirrje juve të dilni dhe të deklaroni se cilido qoftë vendimi i gjykatës, ne do ta pranojmë atë. Ju thoni që sigla dhe vula do të rikthehet shumë shpejt tek ju. Ata thonë që sigla dhe vula do të mbetet tek ne shumë shpejt. Kështu që tani publiku do aty do vim ke që mendojnë. Por ajo që po kush e lexon, pa kush pak vullnet politik për të pranuar, jo vullnet politik, pak edhe arsye të thjesht, kupton që i vendimi i gjykatës lart e ka mbyllë të histori. Vetëm gjykata apelit duhet avonoj. Kaq. Ka bërë një kërkesë për ta shumë mirë ka bërë. Kontribut pozitiv në këtë proces. Po kaq. Ajo që mund po thojë është që Basha okuponte për llogaritë e Tiranës atë që i takon të opozitës. Ne do kishim bërë debate thelbësore me propozime të rëndësishme ku Basha duhet ishte pjesë e komisionit, po jo të kontrollonte Karrigën. Ne zota linim kur që 2 vjeta e të qëndron të ashtu i vdekur, dhe vetëm të njallësh 2 muajt e fundit. Nuk mund linim një zombi në koridoret e politikës dhe parlamentit shqiptar që është Komisioni Reformës Zgjedhore. Gjiknuri Ali Beha, jo. Dhe këtu nuk ka rëndësi emrat, se që jam gjendje të bëj unë, si, se për te politikës, ekspertiza ime ka filluar që nëse jashtë me zgjedhjet. Që kanë rëndësi emrat, që nuk kanë rëndësi emrat, kanë rëndësi eksperienca. Po dhe zoti Ali Beha dhe zoti Ali Beha ka eksperiencë, mund ta ketë më pas, po e ka. Gjiknuri e ka. Dhe ju asoj kohë votuat për qenë aty. Janë plot të tillë për qenë. Jo, në qoftë se keni parasysh mua Basha, mbasi unë dola kundër, më hoqi nga drejtimi i reformës. Jo, kuptoj. Por nuk ka rëndësi kjo. E kam fjalën tek emrat e përveçëm, e kam fjalën tek ekspertiza që mund të ofroj gjithkusht nga këta emrat përveçëm gjithmonë. Dhe te produkti në fund. E di që kemi avantazh neve, gatishmërinë ose bodirin që na japi ekspertizë të jashtëzakonshme. Pra përtesa që dimë bëjmë ne lokalisht, janë ata të jenë gatsh. Kështu që këtu nuk është histori emrash, po është vullneti politik. Dhe Basha këtë e zuri peng si shumë gjëra tjera, okay. Si vullën, si komisionet e tjera. Tani, ne me këtë mekanizëm, kështu si që shërën dakord, do përpiqemi që ta çojmë përpara procesin reformës zgjedhore. Sigurisht që mungesa vullnetit apo vullneti negativ i Ramës mund vrasi jo këtë, po çdo lloj mekanizmi tjetër. Ne mund bim dakord për këtë, ai përsëri bën veprime të tjera siç bërin 2020 kur rrëzoi dakordsinë e 5 qershorit. Pra, në këtë aspekt, sfida është shumë e fortë. Nuk mund të flasë sot njëri që u humbyll kjo çështje. Nga ana tjetër, në gjithë eksperiencën time, si ekspert apo si politikan, në këto 10 vitet e fundit, asnjëherë ne nuk e kemi ditur nëse në fillim të reformës do të kishim sukses. Nuk e kemi ditur. Në fund fare, po jemi përpjekur shumë për 6 muaj apo për 1 vit, apo për 3 muaj, se ka qenë afati koha në dispozicion, për të bërë një produkt, uroj shumë që kësaj radhe do të jetë kështu. Ju jeni të sigurt, me që e prekët pak më parë vetë, unë po e vazhdoj, jeni të sigurt se vula dhe sigla do të rikthehet shumë shpejt tek ju? Po të lexoni vendimin e gjykatës lartë. Se dhe ata janë të sigurt që do të mbeten tek ata. Unë nuk e kuptoj pse interpretohen ndryshe ligjet e këtij vendi nga njerëz të ndryshëm, njohës të ligjeve të këtij vendi. Pse ndodh kjo në tani, Shqipëri? Atë pse në unë nuk jap do të shpjegim pse. Se nuk është rasti i parë pra unë, dhe po them. Unë po përpiqem që për te asaj që thamë, ne që në fillim, në fakt gjykata lartë ka vendosur se gjykata lartë nga ana tjetër mund të vonoj vendimit e, por nuk i shpëton do të disa parime shtemelore të sistemi. Për shembul, gjykata lartë ka thënë, ore, verifikoni, sepse është shkelje, e ka thënë, mos verifikimi që i takon të Ali Beha, i tankohesh apo jo. Gjykata apelit e anashkaloi këtë gjë.
I sa, jo, nuk mund kufizoheshit vetëm tek ç'kisht vendosur gjyqtarja. Ajo gjyqtarja që u shkarkua nga KPK-ja, nga Vettingu, pse pranoi, një nga arsyet ishte pse pranoi ankimin e Ali Bejajt. Pse? Se nuk ekziston, jo në doktrinë, po as në praktikën në jurisprudencën shqiptare. Italiane që ka, ne ata kemi kopjuar, franceze etj, që bëhesh pal në apel, duhet t'jesh që në shkallë të parë. Dhe këtë e ka lënë detyrë të parë gjykata e lartë. Dhe nëse ata thonë ky nuk legjitimohet, mbyllet çështja. Zoti Bylyk Bashës. Nga ana tjetër, të gjitha gjërat që ne u përpoqëm midis tetorit dhe dhjetorit të 2021-shit, 11 dhjetorit, kur ne vendosëm që do të bëjmë çdo gjë me saktësi milimetrike, sepse do shkojmë prova për para gjykatës, si u ndërtua kovëndi 11 dhjetorit 2021, të gjithë ato e dinë, hapni një fotografi dhe shihni çka ndodhur, pra të gjithë kanë parë si gjë të jashtëzakonshme, ato janë prova për para gjykatës të cilët i ka shqyrtuar gjykata. E kuptoj. Gjë që Basha dhe kushdo rreth ti nuk i kundërshton dot. Duke patur parasysh sigurinë që shfaqin ata. Dhe vendimi gjykatës lart i konfirmon këtë moment. Okej, tani duke patur parasysh edhe sigurinë që për shfaqin ata në publik, çfarë ndodh nëse Po, konsulentët izraelit i thonë, kur dilni, duhet dilni të qeshur dhe të sigurt. Pastaj, është e vërtet kjo që... Konsulentët izraelit? Nëse i kanë akoma, po dhe i vonë, kanë qenë. Ti janë apo si janë të vërteta çfarë thonë, nuk ka rëndësi, po duhet atë thuash i qeshur dhe i bindur në atë që thua. Kurse ne unë po flasë duke ju referuar vendimin gjykatës. Kjo është diferenca në këtë aspekt. Presim që vendimi dali shpejt i apelit që ta mbylli këtë çështje. Po unë nuk besoj që edhe ju dhe shumë kush kanë një diskutim se ku është majoranca e votuesve, e anëtarëve dhe strukturave të Për këtë ata nuk kanë diskutime, po ndërkohë po tani ç'është kjo demokracia, ç'është kjo demokracia kur duke qenë minorancë thuaja majorancë. Ktu përmbyset themeli i parimeve demokratike në kushtetutë. E kuptoj. Faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit ju. Shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak. Deputeti i Partisë Socialiste, zoti Vullnet Sinaj, do të jetë me mua në studio. Pas pak.